Bashkimi shkruan Albinot Maloku. Çështja e bashkimit të shqiptarëve në një hapësirë shtetërore nuk është e re, as si dedikim, as si synim. Për të kanë folur se cili në mënyrën e vetë në qasjen e vetë. Kjo çështje nuk i prek veç shqiptarët, por gjithë rajonin e kufijtë e Ballkanit. Kohë më parë dhe antari i dhomës së përfaqësuesve të Kongresit Amerikan, Dana Rohrbacher, kishte propozuar si zgjedhje korrigjimin e kufive në Ballkan, por duke ngushtuar atë në kontekstin e arritjes së një zgjidhje të problemeve mes Kosovës dhe Serbisë. Veçti kohë më parë ishte edhe ish diplomati anglez Timothy Lees, i cili në tekstin e tij Disfunksionimi i Ballkanit kishte folur për korrigjim kufish në Ballkan. Pra, nuk janë vetë shqiptarët apo serbët që kanë folur e flasin për bashkim kombëtar të hapësirave ku ata jetojnë. Çështja e bashkimit të trojeve etnike të rajonit të Ballkanit, hapësir kjo ku kufit kanë një histori të errët, ku kufit kanë harmonizim të pavend, sidomos duke u falendëruar vendimeve të Evropës, bashkimit evropian për kohë të gjatë është duke u munduar të largojë nga interesi. Sikundërpesh, bashkimi evropian vendet e Ballkanit po i mban në pritje të premtimit për perspektiv eurointegruese të rajonit. Kjo perspektiv dit pas dite po tregohet e pa vizion dhe aspak premtuese e njëkohësisht ajo po venitet. Prej kohësh krijesa e njohur si Bashkimi Evropian është duke u përballur me kriza të lloj-llojshme, me humbje të vizionit, të energjisë e të perspektivës së vetë asaj. Shkërmoqja e kësaj krijese u nis me Brexit, mund të përballet edhe me Frexit e kështu me radhë. Dhe krejt kjo si pasoje dy fytyrësi së saj. Të dy çështjet e përmendura, pra edhe bashkimet e hapësirave etnike në Ballkan, edhe vizioni e qasja e bashkimit evropian, karshi rajonit të Ballkanit, puqen e ndahen mes vete. Ajo çfarë me siguri nuk duhet të ndodhë e që fatkeqësisht po ndodh është dy fytyrësia ndaj këtyre çështjeve me spalve të përfshira. Dikush mund të pyet si po ndodh kjo? Përgjigja edhe mund të jetë kjo. Bosnia dhe Hercegovina ka probleme të cilat si pikë referimi kanë ndarjet. IRJ e Maqedonisë ka një pozitë të ngjashme me Bosnjën. Kosova e ka problem veriun e saj. Serbia në anën tjetër kujdestaron me probleme jo veç ndaj Kosovës e Bosnjë e Hercegovinës, të cilat në një apo form tjetër i mbanën kontroll, por edhe ndaj Malit të Zi. IRJ të Maqedonisë e edhe Kroacisë, edhe pse kjo e fundit është antare e BE-s. Shqipëria nuk po mund të vetë mjaftohet që të gjithë këto vende të rajonit të ashtu njohur si Ballkani Perëndimor tangojnë me probleme e sfida si nga jashtë e si nga brenda. Perspektiva e tyre është të parë të jetë si të bashkuara brenda bashkimit evropian, por kjo nuk po ndodhë dhe më gjasë asë nuk do të ndodhë. Si pasojë kësaj, vjen nevoja e korrigjimit të kufive në Ballkan e krijimi një marrëdhënieve tjetër dhe të re mes këtyre vendeve. Nuk dyshoj se bashkimi evropian e di shumë mirë pozitën e të gjitha shteteve të rajonit e sidomos problemet e kufive, por vazhdimi i avargjit ngreh e mos kaput ndaj këtyre vendeve e që BE-a e ka luajtur neveritshëm, prodhon nevojën e patjetërsueshme të korrigjimit të kufive në Ballkan. Futja nën tepih e kësaj nevoje në emër të normalizimit të raporteve do të jetë përpjekje pa rezultat. Në anën tjetër, Bashkimi Evropian, por edhe Bashkësia Ndërkombëtare në përgjithësi nuk mund të eksperimentojë më me modalitete, thirrje, programe, konferenca e trajnime për normalizim raportesh e perspektive evropiane të rajonit me pankarta për Kosovën Evropian, Bosnjën Evropian, Shqipërinë Evropian, Maqedoninë Evropiane, Malin e Zi Evropian, Serbinë Evropiane, e këndej të mos konkretizoj asgjë. Është vërtet se kasta aktuale politike në rajonin e Ballkanit, përjashto Serbinë, shkëlqyeshëm ka bashkëpunuar me ndërkombëtarët në krijimin e standardeve të reja për këto vende. Por i gjithë ky angazhim nuk ka prodhuar asgjë natyrale, e që i bie tamam popujve e vendeve të Ballkanit Perëndimor. E krejt kjo në emër të eurointegrimeve. E eurointegrimet nuk po ndodhin. Bashkimi Evropian prej kohësh jo veç popujve e vendeve të rajonit, por edhe popujve të vetë po mundohet t'ia fshehë problemet e dështimit të vetë. Problemet janë evidente. Bashkimi Evropian nuk ka vizion as për veten e vetë e as për qasjen e saj ndaj vendeve të Ballkanit, kurse korrigjimet e kufive në rajonin e Ballkanit gjithmonë do të ngelin nevojë e cila pret momentin e vet. Reagimet refuzuese ndaj kësaj nevoje janë veçike, por jo edhe zgjidhje.